Kam një komunikim të drejtë për drejtë me Skype, ekspertin ekonomisë dhe drejtorin e qëndrës shqiptare për kërkime ekonomike, zotin Zef Preçi. Zotin Preçi, faleminderit për prezencën tuaj në Scan Live, kënaqësi që kemi. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zotin Preçi, në fund të këtij viti ne po bëjmë një bilanc të çfarë lloj fushë dhe cili do sektor ekonomik. Nëse bëjmë bilancin e biznesit për vitin 2023, ju si e shikoni ecurinë e tij? Shtirë është një bilancë biznesi, sepse bizneset janë voglat, mesmet, mëdha, janë bizneset që okupojnë zënë me punë numër të matë punojësish, apo punojnë nga shtia, dhe më thënë ka një diversitet shumë të matë dhe është e kuptushme, një ekonomi të dominuar nga sektori privat. Ajo që mund të thuhet është që gjatë vitit 2023 që po mbyllim, klima përgjithshme e biznesit, do thotë funksionimi i kuadrit ligjor, funksionimi i kuadrit fiskal, problemet e lidhura me kontratat, problemet e lidhura me konkurencën në tregje, kryesisht në prokurime, problemet e cilësisë së shërbimeve që ofron administrata publike duke filluar me kadastrin e tjerë, vazhdojnë të jenë problematike, fjala më butë, me shfaqje të dukshme pa përgjegjshmërie, pa aftësie dhe korrupsioni, edhe njëkohësisht larg atyre pritshmërive që komuniteti i biznesit ka patur në VNC, problematiket që kanë ngritur përballë qeverisë në përpjekje për të ndërtuar një proces dialogu me të, dhe njëkohësisht në përpjekje për të respektuar, për të besuar ato element që lidhen me forcat e tregut, pra me funksionimin normal të një ekonomie kapitaliste. E qartë, zoti Preçi, ju i cekët në fakt në vija të përgjithshme problematika që cilido model lloj biznesi ka pasur vendin tonë, si biznesi i vogël, si mesëm, si i madh. Ndër të tjera, çfarë studimesh dhe çfarë evidentimesh ka nxjerr, ka publikuar qendra që ju drejtoni, qendra shqiptare për kërkime ekonomike? Organizata modeste që unë drejtoj ka një angazhim kryesisht në ndjekje në vazhdimësi problematike që lidhet me mirëqeverisjen, dhe këtu korrupsioni është kryefjala, përvojave të mira në mirëqeverisje, përsëri një gjë e lidhur me të parë, dhe njëkohësisht në ndërtimin e një procesi bashkëpunimi me organizata, shoqata të biznesit, dhoma tregtie e tjerë. Dhe parë në këtë këndvështrim, përsëri që thash më parë, që vazhdon të jetë një situatë krejt e ngjashme me vitin dhe vitet para arse, dhe njëkohësisht ekonomia përballet me problematika që lidhen me qarkullimin e parave me origjinë informale dhe kriminale, me kuadrin ligjor të ndryshueshëm, pra të paqëndrueshëm, me taksa që rriten në mënyrë tërthort për shkak të çmimeve dhe të inflacionit, pra ka një problematike komplekse, që nga njëra anë të regon faktin që qeveria është nën presionin kryesisht të organizatave financiare ndërkombëtare, borxhë dhënësve apo monitoruesës, që është rasti i fondit monetar ndërkombëtar, nga ana tjetër agjensive monitoruese të bashkimit evropian për shkak procesit të antarësimit në këtë bashkim, dhe po kështu presioni publik është më i ulët, por gjithsesi vetë komuniteti i biznesit ka artikuluar në forma të ndryshme pikërisht problematikën që kanë marrëdhënie me institucionet shtetërore me rregullimin e tregjeve të tjerë. E qartë. Zoti Preçi, në fakt ka një sër problematika që renditet. Megjithatë, ndoshta është e vështirë për të cekur një problematikë si më thelbësore ose primaren, po a ka një pikë në veçanti që është pika dominante që shkakton të gjitha problemet për klimën e biznesit në vendin tonë, pra që ju do të doni ta evidentoni si atë më emergjenten për të kanalizuar energjinë dhe fokusin? Cila është problematika kryesore që bizneset kanë? Duke mos qenë njëri i përfshirë drejt për drejt në biznes, e kam vështirë të jap një përgjigje shteruese, por ajo që mund të them është që mos funksionimi si duhet i sistemit drejtësisë ka bërë që kuadri rregullator që rregullon funksionimin e bizneseve në Shqipëri të mos jetë në nivelet e pritshme, përgjithësoj dhe
reagimet e biznesit janë format të ndryshme, dhe më thënë, mos funksionimi një hall të kaq të rëndësishme, kuadrin ligjor dhe institucional për kapitalizmin, pra për ekonominë e tregut, lidhet me detyrimet kontraktuale, lidhet me dorën e zgjatur shtetit, pra me ndërhyrjen e tatimeve taksave në jetën e bizneseve, lidhet me shndrimin e vendit për herë më shumë një vend të papërqyeshëm për investime të huaja direkte dhe largimi i kompanive brand names, pra kompanive të njohura me origjinë vendet e Bashkimit Evropian, zëvendësimi i tyre me kompani turke, kineze, nështë edhe ruse, vende, dhe përkesimi i kësaj klimit përgjithshme të biznesit ka si viktim konkurrueshmërinë dhe mendoj se problemi më i madh që përmbledh brenda të gjitha problemet e tjera në marrëdhënien e qeverisë me biznesin metet rregullimi i tregjeve, pra funksionimi i konkurrencës. Nga njëra anë kemi një përshëndim të madh të prokurimeve në pak duar që janë klientët e qeverisë dhe nga ana tjetër kemi një komunitet biznesi që për këtë shkak detyrohet të ndryshojë fushë aktiviteti, detyrohet të dalë nga tregu e tjerë dhe kemi për mendimin tim një shpërndarje të pa drejt të burimeve qoftë atyre publike, por dhe ato private, për këtë arsye, pra për shkak të përkesimit tim të biznesit, në drejtime të papërshtatshme. Është injoruar prodhimi vendas, si shqetësimi më i madh që ka ekonomia dhe biznesi në jetën kohë, vazhdojnë të pompohen para në origjinë informale dhe kryesisht kriminale në ekonomi, kryesisht sektori ndërtimit që ushqen rritjen ekonomike, pa krijuar një imazh të mirë të vendit, por që në fakt nuk është kështu. Dhe në njëjtën kohë janë kanë ndodhur dhe po ndodhin çrregullime të tjera që afektojnë negativisht klimën e biznesit, veçanërisht ato biznese që okupojnë, që zënë me punë pjesën e popullsisë me të ardhurat më të pakta, industrinë fason apo industritë të tjera që po bëhen për herë më pak të interesuar për të vazhduar aktivitetin e tyre, pra indirekt po afektohet negativisht pjesa më e varfër e shoqërisë. E qartë, zoti Preçi, nga ana tjetër përqendruar te produktet vendase të cilat ose jo vetëm, por që kompanitë venditon, bizneset venditon i dërgojnë në eksport. Si duhet menaxhuar humbjet që kanë pasur produktet që Shqipëria ka eksportuar për shkak të luhatjeve të vazhdueshme të euros? Luhatja e monedhës Bashkimit Evropian euro në tregun e brendshëm hedh poshtë të gjitha teoritë, të gjitha si thosh shehen pas gishtit të Bankës Qendrore që thoshte 3 vite përpara që është një prirje ngadalshme e përkohshme e tjerë, është normale. Hedh poshtë prirjen që deklarimet e qeverisë ishte bumi turizmi që shkaktoi këtë fenomen. Dhe njëkohësisht hedh poshtë injorimin që është bërë sektorëve të rëndësishëm që preken nga kjo monedhë. Dhe vetë turizmi është prekur, pavarësisht shtimit të numrit të turistëve që kanë vizituar vendin tonë. Dhe në këtë këndvështrim duhet të thënë që krijimi i marrëdhënieve të mira të qeverisë me komunitetin e biznesit, ndërtimi i një procesi dialogu në këto marrëdhënie ishe ben pikërisht gjetjes atyre zgjidhjeve që janë provuara në vende tjera, s'ka nevojë të bëhen shpikje, por njëtën kohë edhe trajtimit me precedens të atyre sektorve që ndikohen më shumë nga ky fenomen. Do më thënë, nga njëra anë është politika monetare, pra banka qendrore, që ndjek zhvillimet në tregun monetar, sepse në fundit monedha është një mallë si çdo mallë dhe provohet në treg, është kërkesë oferta që e përcakton çmimin e saj. Dhe nga ana tjetër kuptohen faktorët që shtojnë ofertën apo që paksojnë dhënës sjelljes. Për shembull, ne kemi disa vjet, mund të ketë 5 vjet më shumë që kemi një sasi shumë të madhe parash që shkullon jashtë kanaleve bankare. Kuptohet që kjo ndikon negativisht tek mbledhshmëria e taksave dhe qeveria në mënyrë të tërthorë detyrohet të godas ata që paguajnë taksa në një kohë që ka të vështirë, ka të pamundur përveç mungesës së vullnetit dhe mungesës së aftësive për të futur në sistemat pjesë bizneseve që janë jashtë sistemit, pra që nuk kontribuojnë në tatime taksa dhe sigurime shoqërore. Nga ana tjetër, flukset e parave që vinë kryesisht me origjinë kriminale tashmë janë prezent, mjafton të ngrini sytë lartë të shikoni kullat që lartësohen Tirana apo një pjesë rezortesh në bregdetet të tjera. Nuk është gjithë biznesi inkriminuar, por mënyra se si qeveriset ekonomia kombëtare
i shtyn bizneset në mënyrë disi të detyrueshme drejt sektorit kriminal. Për shembull, është rrit kosto e marrjes kredive. Një numër biznesesh i drejtohen sektorit informal, pra marrin pare borxh jashtë kanaleve bankare, dhe në të njëjtën kohë përmes këtij procesi penetrojnë parat me origjin kriminale. Në të njëjtën kohë ka një mungesë vëmendje të dukshme ndaj sektorëve të rëndësishëm të ekonomisë, siç është bujësia, sepse një kull në Tiranë siguron shumë më tepër të ardhurat për buxhetin e shtetit për konferenca, ultime e tjerë, se sa gjithë bujësia divjakës, por bujësia divjakës zë me punë disa 10 mijëra njerëz, pavarësisht produktivitetit të ullit që ka sot bujësia. Por bujësia divjakës dhe bujësia në tërsi siguron mallra për tregun e brëndshëm, do të thotë që çmimet e mallrave bujësore elektorale që janë të rritura në treg, janë të rritura gjitha, që reflektojnë jo krizën botërore, sepse nuk është Ukraina që na pengon ne për të pasur më shumë qumësh, mish, leshe e të tjerë, por është janë problematika e brendshme, paksimi i numrit krerëve me radhë. Domethënë, mungesa e vëmendjes politikave shtetërore në sektorët e rëndësishëm ka bërë që të ketë deformacione të dukshme në ekonomi. Këtë ditë doli buxheti, për shembull, tradh buxheti i Bashkisë Tiranës, 45% të ardhmë të kësaj bashkie, do më thënë 25% e 320 milion eurove, vjen vetëm nga taksa në infrastrukturë. Askush nuk ulet për të parë implikimet që ka në ekonominë tërsi, që ka në import-eksporte, që ka në kursin e këmbimit, edhe njëkohësisht që ka në deformimin e konkurencës në tregje. E përsëris, konkurenca ishte, është, dhe do tjetë noshtë edhe për disa kohë, viktima më rënd e funksionimit sistemit tonë ekonomike dhe shoqërorë. Në fakt, dua të qëndroj pak te bujësia, zoti Preqi, duke qënë se ju, përveç faktit që përmendët që konkurueshmëria është problematika kryesore që ka biznesi në vendin tonë, folët edhe për prodhimin vendas dhe fokusin që ka pasur bujësia viteve të fundit. Nga ana tjetër, në buxhetin e vitit të ardhshëm, ka pasur edhe një rënje të këtij zëri, pra të buxhetit që shkon për bujësinë. Mendoni që është një rënje që do reflektohet në kushte pune ose në përmirësim të cilësisë, apo mendoni që ka një impakt real ky buxhet që është më pak në 2024 për bujësinë se në 2023-in? Unë mendoj që problematika e shumës parave buxhetore që alokohen një sektor të caktuar nuk duhet parë shkputur nga problematika e përgjithshme që ka sektori dhe problematika e përgjithshme që ka ekonomia. Domethënë, bujësia nuk është thjesht çështje parash. Bujësia është çështje e marrëdhënieve midis degëve, është çështje e politikave fiskale, është çështje e politikave arsimore, është çështje e transportit, është çështje e marrëdhënieve që ka prodhuesi, grumulluesi, përpunuesi, transportuesi, shitësi fundor. Pra, është një çështje, për shembull, në Tiranë ka një numër marketesh të mëdha, chains që thon disa rjete, dhe nuk gjen në to asnjë prodhim vendas. Nuk është që prodhimi vendas është i pakonsumueshëm, se ne në treg lirë blejmë atë, por nuk e marrim dot sepse nuk pajiset me certifikat të origjinës mallit apo certifikat cilësisë. Kur shkojmë tek certifikata, ka një mori probleme shtira që lidhen me funksionimin e autoritetit kombëtar të ushqimit, me agjenci të tjera shtetërore, me sutën e shtetit publik, me vetë ministrinë e bujësisë e tjerë. Pra, është shumë më kompleks se sa thjesht problemi i parave. Por më tepër që edhe tek parat nuk është ka përcyer ende ajo problematik që tashmë Agjencia kundër mashtrimit të Bashkimit Evropian ka konstatuar prej muajsh dhe ndoshta u bën vite, që parat nisen për fermerët, por përfundojnë tek oligarkët, përfundojnë tek abuzantët, tek njerëzit me pushtet, tek patronazhistët e tjerë, dhe janë shumë larg qëllimeve të mira për të inkurajuar zënjen me punë, shfrytëzimin e tokës bujësore, shtimin e prodhimit vendas, pra përmirësimin e konkurueshmërisë në treg në këtë sektor deri tek përqizimi i eksportit të bujësisë. Në të njëjtën kohë duhet të thënë që politikat që ndiqen vazhdojnë të jenë mbuluara nga propaganda, nga paqartësia, nga mungesa e vizionit dhe praktikisht i bëjnë të pa dobishme dhe ato lekë që ofrohen që shpenzohen nga buxheti i shtetit. E qartë, sot i Preqi, dakord,
bujësin e cekëm, të doja që ndalëshim së bashku edhe të taksimi profesionistëve të lirë. Ju e tha që në bujësin fakt duhet parë, jo vetëm bujësia nuk duhet lidhet pra vetëm me parat, sepse është shumë shumë se aq, duke marrë konsiderat edhe llojin e impenjimit fizik që kërkon dhe lodhin që ka, edhe fatkesi natyrore dhe çdo element tjetër që e shoqëron këtë sektor, që në fakt është një nga shtyllat kryesore të prodhimit brendshëm brutë në vendin tonë. Një nga ndryshime që do kemi në 2024-ën për ta përmbyllur këtu, taksimi i profesionistëve të lirë. Si e vlerësoni ju taksimi që do të kemë profesionistët e lirë? Profesionistët e lirë, ashtu si në vendet e tjera të botës, janë pjesë e klasës mesme. Janë individ të cilët me aftësitë, dhomtit, investimet e kryera intelektuale në profesionet të ndryshme, ofrojnë shërbime dhe kompensohen, pra marrin të ardhra, pag dhe të ardhra tjera, për këto shërbime që ofrojnë. Për fat keq, qeveria sotme, jo vetëm kjo qeveri, por gjatë dekadës fundit, në raportin midis taksës mbi punë dhe taksës mbi kapitalin, kemi një rëndim në vazhdimësi në mënyra të drejtë për drejtë apo të tërthorta të taksës mbi punën. Ajo që po ndodh tek ne, praktikisht është për ta dekurajuar atë që është më i zoti, më konkurues, mjafton shikoni edhe dhënat e fundit Pizës e tjerë, ta imagjinoni si do jetë mas 10 vitesh apo më vonë. Dhe në këtë mënyrë, duke rënduar taksën e punës, praktikisht i dekurajon profesionistët e lirë. Në një kohë që oligarkët dhe klientëve të qeverisë në fushën e ndërtimit, në fushën e turizmit e tjerë, ju bën lëshime që janë që nga përjashtimet nga taksa infrastrukturës apo taksë për sipërfaqen që shkojnë për nevoja sociale e tjerë, deri tek taksa të tjera, në emër të faktit që këta do hapin vende pune, do kontribuojnë taksa e tjerë që heqen, nuk kanë ndodhur dhe janë të dështuara shumica e investimeve të kësaj natyre, profesionistëve të lirë ju shtohen taksat dhe hiqen dorë dhe nga element shumë të rëndësishëm si çështja e deklarimit online. Në të njëjtën kohë, praktikisht edhe teza që janë përmendur nga zoti Rama që do të vazhdoi të ketë një mos ndryshim taksë deri vitin 2029 të tjera si këto. E qartë. Zoti Preçi, unë ju falenderoj për kohën tuaj dhe për këtë komunikim me Skype në Skype Live.